Mund Sirus nga Çeçenia Zelim Kanabakarov i ka sjell medaljen e artë Shqipërisë në lojrat mesdhetare. Ai ja doli të fitonte finalen e kategorisë 65 kg kundër egjiptianit Hafez, ndërsa më herët eliminoi serbin Micić dhe turkun Recep. Abakarov nuk ishte i vetmi çeçen që i solli medalje Shqipërisë, pasi edhe Islam Dudaev fitoi të bronzën në kategorinë 74 kg. Presidenti i Federatës Shqiptare të Mundit Said Prizreni për Report TV thot se Shqipëria mund të kishte fituar edhe medalje të tjera, por është i lumtur që dy mundësit e naturalizuar nderuan flamurin kuqezi. Të marrësh dy djem që janë të përgatitur, që mendoj edhe si popull, nuk e di sa informacion kemi, është nga populli që na ngjason shumë me traditë, me parime, populli çeçen. Unë mendoj që ka qenë një mundësi për mundjen e për Shqipërinë, dhe për mua çdo individ që ngren flamurin shqiptar është i nderuar dhe i vlerësuar. Ne deri dje jemi krenuar me sportistët tanë që garojnë për shtetet tjera, dhe sa sot kemi dy sportistë që vinë nga një shtet tjetër dhe ngren flamurin shqiptar. Medaljet pa diskutim që sillin optimizëm, por kur flitet për të ardhmen e mundjes, Prizreni është pesimist. Ne jemi në një situatë shumë vështirë për sa i përket brezave dhe numrit sportistëve, për shkak sepse tu ka një problem madh në fakti që vetëm kur merret medalje flitet për sport, kjo është një fatkeqësi kombëtare. Ky vit sipas Prizrenit ka qenë shumë i vështirë për shkak të vënësës së fondit, ndërsa sqaron se nëse mbështetja do ishte e duhur, atëherë rezultatet do të ishin shumë të larta. Mos harrojmë që ne kemi pas një mungesë fondesh deri në muajin prill, një fond që shumë çesharak. Ket një vëmendje kaq neglizhuese për këto sporte që sillin medalje. Mendoj që është shpërtar keq, por unë shpresoj që këta medalje, këta rezultate të kthjellojnë më saktë drejtuesit, ministrin, kryeministin, politikat e sportit.